Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës si çdo të diel në orën 16:30 në studion e Fox News, avokat Altin Goxhaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi që jam. Altin, sipas gjykimit tuaj, si po ecën reforma në drejtësi pasi ka qenë edhe kryefjala e takimeve të ambasadores së re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim? Reforma në drejtësi është reforma Soros, drejtësi, kështu e kam cilësuar gjithmonë, po shkon fiks siç është parashikuar, pushtet total i Edi Ramës mbi drejtësinë dhe paketa e fundit e KÇK-s, një term halabak, do të thënë një term ordiner fare, një term i turpshëm që të shkruhet në terma brenda institucioneve të shtetit. Ne në Facebook mund të jemi shumë vulgar në shumë terma që përdorim. Po Facebooku është një komunikim social, është një komunikim jo formal, jo zyrtar. Kur këto ngrihen në nivele ligjesh, titull ligjesh dhe bën debat ndërkombëtar, ti kupton që kjo është një drejtësi vulgare e cila është në duart e njeriu vulgar. Dhe koncepti KÇK-s është pikërisht pjesë e garantimit plot të pushtetit absolut, të telekomandës absolute që ka Edi Rama mbi drejtësinë. Ishte botuar sot në rrjetet sociale një video, një film humoristik sketch të kohës viteve 90-2000, që tregonte se si i shkon oficeri i sigurimit, i shkon prokurori dhe i thot më jep 3-4 fletë arreste bosh. Dhe thot po si na emër, ç'të duan emrat ty, ç'pun ke ti me emrat? I thot punojës i sigurimit, i thot Drejtuesit. Është një sketch që flet për kohën e komunizmit. Kjo është KÇK-ja. KÇK-ja është ku injorohet edhe drejtësia, injorohet gjykata, injorohet prokuroria dhe vetë Edi Rama merr në dorë komplet fatin e drejtësisë. Kjo është si thosh një finalizim i asaj që ka prodhuar reforma drejtësi. Kjo nuk është në kontradiksion siç mundohen ta shprehin disa, që shkel parimet e shtetit drejtës. Shteti drejtës shkel me kohë. Domethënë, kjo reformë drejtësie aktuale, kjo drejtësi, ky sistem drejtësie që kemi sot, është në kundërshtim plot me parimet e së drejtës, me parimet kushtetuese të së drejtës, edhe me konventat ndërkombëtare. Kjo është thjesht një kapje totale e sistemit dhe KÇK-ja është një mbikapje akoma dhe më e madhe brenda kapjes. Drejtësia shqiptare në këtë moment që ne flasim ka humbur totalisht mundësinë për t'u arnuar. Pra çdo që ti shkosh kësaj drejtësie, ti shkosh ti arnosh diçka nuk ja bën dot sepse ka marr fund. Kryetari i KLP-s, Gent Ibrahimi, ishte drejtori i Sorosit. Kryetari i KLG-s, pra kryetari i KLP-s do thotë kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë, që t'ja bëjmë thjesht njerëzve. Kryetari i KLG-s, Këshillit të Lartë Gjyqësor, është ish drejtoreshe e Sorosit për asistencën juridike, Naureda Lagami. Inspektori i lartë i drejtësisë, ai që kontrollon gjithë gjykatësit dhe prokurorët e Shqipërisë, është Artur Metani. Ish koordinatori i Sorosit për drejtësinë. Kjo është qeverisja. Me fjalë, unë përmenda 3 kokat kryesore të qeverisë së drejtësisë, po kështu si këta janë gjithë tjerët. Kjo drejtësi është një drejtësi e Sorosit në Shqipëri, që është Sorosi ka sjellë Edi Rama, po mos ekzistonte Sorosi, për më thjesht njerëzve, nuk do ekzistonte as Edi Rama, as Lulzim Basha, as Erion Velia. Ekziston Sorosi pa ekzistojnë këta. Po të mos ekzistonte Sorosi, nuk do ekzistonin as këta. Që thotë, kjo drejtësi është drejtësia e fytyrës Sorosit në duart e këtyre njerëzve. Lul Basha doli pafajshëm për akuzën që u bë për pinata ruse, ajo që ishte një histori me gjëja pastrim parash. Kam thënë gjithmonë që nuk është e vërtetë, nuk ka pas asnjë pastrim parash të Rusisë, ka qenë thjesht një pislëk, një diversion ku është përfshirë vetë Lul Sorosi, me anë të Sorosit për të goditur presidentin Trump në 2017. Në atë kohë ndërtohesh një dosje, gjëja për implikimin rus të Donald Trump, që e bënin demokratët dhe Soros që një nga më aktivët që financonte për të prodhuar prova, për të fabrikuar më saktë prova. Dhe kjo pjesa e dokumentit të financimit për $500,000 të Lulit ishte pjesë e kësaj loje. Dhe ai doli i pafajshëm, po i pafajshëm kishte për dalë që fillim. Sepse kjo drejtësi nuk është për Lulin, për dënuar Lulin apo Edi Ramën. Kjo është drejtësia e Sorosit që mban këtë establishment që është në Shqipëri. Nëse ti shkon në gjykatën në korridorin e shkallës parë të gjykatës Tiranë, do të habitesh, nëse ke pas një eksperiencë të mëparshme, sa bosh janë korridoret. Nuk shkon njerëz mas gjykatë tani, kanë kuptuar që nuk ja vlen. Kanë kuptuar që sa gjatë i bie për të nxjerrë një urdhër për mbarimi. Dhe shumë njerëz, unë për mendimin tim bëjnë totalisht gabim, për mendimin jo timin profesional, po çdo kujt avokati, jo për arsye të konfliktit interesi, ne duam punë, po për faktin se kur ti nuk e kërkon të drejtën tënde dhe e heq veten nga sistemi i drejtësisë, pra nga rruga gjyqësore, mbas 5 vjetësh, 3 vjetësh që gjërat mund ndryshojnë, ti e ke humbur totalisht të drejtën, se janë djegur afatet, janë djegur gjitha mundësitë. Por njerëzit nuk vinë se s'kan as para dhe as besim këtë drejtësia. Pra kjo është drejtësia që kanë prodhuar, një drejtësi që nuk prodhon më besim. Korrupsioni është shkuar në maja më të lartë. Pse? Po nëse deri dje kishin frikë nga korrupsioni, sot nuk kanë frikë nga korrupsioni. Dhe a dini pse? Sepse problemi nuk është më korrupsioni, sipas formatit të drejtësisë, është vettingu.
Vetingu është se sa dokumenta ke ti me vule me firmë për të justifikuar ato pasuri që të duken. Që do thotë, mjafton të mos të duken dhe e rregull. Apo mjafton ta kesh mirë me qeverinë, ta vulos qeveria se hipotekat dhe financat qeveria i ka, taksat qeveria i ka, ato ti kontrollojnë, ato ti vulosin, ti thonë këtë rregull apo jo. Që do thotë me fjalë tjera, për ta mbledhur me dy fjalë, drejtësia shqiptare është një çomang në duart e diktatorit, i cili në fakt është satrapi, është mëkëmësi i Sorosit Shqipëri, që Shqipëria është kryer në një Shqipëri. Dhe luli shërben pikërisht për të mbajtur me llafe, si prift, për të mbajtur me gënjeshtra, popullin që të shtypet dhe të sundohet sa më shumë nga QHI që zotëron gjithë Shqipërinë. As zgjidhet kjo punë. Si do shpëtohet reforma në drejtësi sepse është baza e një shteti? Mjafton të kuptosh që duan 20-30 vjet që të marrin dosjet gjykatën e lartë për të kuptuar që ky format, kjo strukturë nuk funksionon. Ne kemi deklaruar që po krijojmë një koalicion qytetar për Shqipëri, një formacion politik dhe do të futemi zgjedhjet e para që do të bëhen. Besojmë që këto zgjedhje mund të bëhen brenda vitit 2020, po mund të bëhen në 2021. Por ne besojmë që 2020 është viti më me mundësi, pasi dhe Luli dhe Edi kanë nevojë që të faktorizohen para ndërkombëtarëve si të vetmit faktor që ka Shqipëria. Dhe ata janë të interesuar për të ruajtur këtë bipolaritet të pushtetit, ku njëri është kryetari i opozitës dhe ka boll pushtet dhe merr përqindje nga pushteti i Edi Ramës, dhe Edi Rama që është kryeministri i Shqipërisë. Si zgjidhet? Koncepti është që në zgjedhjet e ardhshme që ne do të paraqitemi, do të prezantojmë platformën për një qeveri teknike, jo për një qeveri qeverisëse. Që do thotë, do futemi zgjedhje për të kërkuar që Shqipëria pas zgjedhjeve të ketë një qeveri teknike që të bëjë një reformë kushtetuese dhe pastaj të bëhen zgjedhje prapë. Që do thotë, zgjedhjet do të bëhen në këtë herë thjesht sa për të bërë një qeveri teknike. Në mënyrë që mbas 6-7 muajsh të bëhen zgjedhjet nga e parë. Por si? Me një reformë kushtetuese që mbyll tranzicion, 30 vjeçar që ka ndodhur në Shqipëri. Në Shqipëri për 30 vjetësh ne zvarritemi dhe aktualisht jemi në humner të plot. Ky vend është viktim, është viktim tentativ për vdekje nga një agjend e Sorosit që drejtohet nga këta që janë klasa politike shqiptare, që quhet Agenda për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë. Në zgjedhjet e ardhshme ne hymë në një platformë për të bërë një qeveri teknike, e cila do të kryejë reformën kushtetuese, që të ketë një reformë zgjedhore, siç e do qytetari, reformë drejtësie, siç është në të mirë të drejtësisë dhe të pavarësisë gjyqësorit, dhe mbi të gjitha një reformë territoriale dhe administrative. Që do të një kushtetutë e re që ndryshon me themel gjendjen aktuale, por që në thelb mbyll tranzicion. Ky tranzicion nuk mund të vazhdojë më, është vdekje. Domethënë ky tranzicion po na çon drejt vdekjes. Do të mbyllet tranzicioni dhe fillojë normalisht zhvillimi. Që të ndodhi kjo duhet një reformë kushtetuese. Kur reforma kushtetuese synon, pikërisht zgjidhet problemin e drejtësisë. Jo të kësaj drejtësie që kemi sot, por një drejtësie të re, e cila synon që të ndryshojë formën strukturore të saj, por dhe për zgjedhjen e leadershipit, qeverisjes që e drejton drejtësinë. Ne kemi disa institucione shumë kyçe që janë të domosdoshme për drejtësinë, siç janë ata që merren me drejtimin e prokurorisë, këta i kanë vënë emrin Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ata që merren me drejtimin e gjyqësorit, këta i kanë vënë emrin Këshilli i Lartë Gjyqësor, dhe mbigjithë me inspektimin dhe kontrollin që i bëhet drejtësisë. Këta i kanë vënë emrin Inspektorati i Lartë i Drejtësisë. Ndërkohë që dy institucione më të rëndësishme janë gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese, që janë ato që i vënë vulën, i vënë pikën mbi i çdo lloj dokumenti, institucioni, vendimi apo politike. Pikërisht për këtë arsye ne besojmë që për zgjedhja e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, të Këshillit të Lartë Prokurorisë apo të një emri tjetër, Këshillit të Lartë Gjyqësor apo të një emri tjetër, dhe Inspektoratit Lartë të Drejtësisë, ku nga ana tjetër hidhet në erë, sipas nesh, i gjithë skema e vetingut dhe gjithë mënyra se si bëhet kontrolli i gjyqtarëve, që është një idiotësi totale, një absurditet absolut që jep pushtet gjithmonë ekzekutivit, pasi çdo dokument që paraqitet në veting miratohet dhe vuloset nga qeveria, pasi ata i kanë dhe hipotekat, thash, edhe tatimet. Ata e kanë kontrollin e paras në Shqipëri. Pikërisht me logjikën tonë, gjithë fuqia i LDKP-s kthehet aty ku e ka vendin, tek kontrolli i pasurive, tek kontrolli i lartë, sepse nuk mund ndryshë do të një gjykatës nga një drejtor apo nga një ministër apo nga një kryeministër. Të njëjtin pislëk kanë në kurriz dhe të njëjtën përgjegjësi mbajnë për pislëkun e tyre. Nëse ata e kanë bërë këtë pislëk gjithmonë. Që do thotë, nuk mund të ketë një gjykatë speciale për gjykatësit dhe një gjykatë jo speciale për ministrat, për drejtorët, për politikanët. Nga ana tjetër, ne besojmë që Inspektoriati i Lartë i kontrollit pasurive duhet të bashkohet me kontrollin e lartë të shtetit.
sepse janë fryrje organike të pakuptimta, nga ana tjetër kanë të njëjtin funksion, kontrollojnë shtetin dhe kontrollojnë mirëfunksionimin e institucioneve, ku kontrolli i paras tek politikanë dhe kontrolli i paras tenderëve nuk janë shumë larg njëri tjetrit, apo jo. Ndërkohë specialiteti i profesional i kontrollit pasurisë duhet jetë i nivelit të kontrollit lartë shtetit, jo i asaj gjendje që ka inspektorati i pasurive. Pra të bëjmë një përmbledhje. Kush do i zgjedhë gjykatësit e lartë, jo këta që janë zgjedhur. Gjykatësit e kushtetuesës, jo këta që janë zgjedhur, dhe drejtuesit e prokurorisë, gjykatave dhe të drejtësisë. Sipas nesh, mënyra më e mirë që kemi kuptuar të funksionojë në Shqipëri nuk është forma partijake. Pra që këta, nëpërmjet parlamentit, me votat e tyre zgjedhin filanin, sepse do të jetë pazar partish. Do të jetë një pazar bandash që duan të ndajnë plaçkën e luftës dhe të garantojnë interesin e tyre. Dhe derisa ata duan të garantojnë interesin e tyre, ata s'mund të kontrollojnë veten. Për shembull, marrim rastin e sotëm, ditës sotme. Rama foli për kontrollin e pasurive për ata që nuk e justifikojnë dot pasurinë, apo jo. Po shtëpia e Ramës në Surrel është kontrolluar ndonjëherë? Ku i gjeti ai paratë që bëri atë shtëpi? Ai ka deklaruar $3.000 dikur. Pra ku i gjeti paratë për të bërë një shtëpi që kushton miliona dollar? Pra duhet të filloj kontrolli. Po s'mund ta bëj, nuk ka kush ta bëj, sepse këta e kanë zgjedhur drejtorin dhe çdo drejtor që kanë zgjedhur këta do varet nga këta. Sot një gjykatës dhe një prokuror nuk është as i pavarur dhe nuk është më status i një institucioni që s'ka lidhje me kryeministrin. Sot të gjithë janë në punës civil të kryeministrit, janë në punës civil të qeverisë, varet nga kryeministri. Dhe për ta hequr qafe këtë problem, duhet që të ndryshohet mënyra e zgjedhjes këtyre njerëzve që nuk e zgjedhin më këta. Po kush do t'i zgjedhë është pyetja. Ata do t'i zgjidhin nga brenda sistemi. Po ky sistem është vetë i korruptuar, si do të zgjidhim? Atëherë ne kemi gjetur një zgjidhje. Zgjidhja që kemi gjetur ne dhe që do të propozojmë është njësoj si në operacionin e transplantit zemrës. Kur ti merr zemrën dhe vendos ke trupi i njeriut, doktori me 2 gishta bën një goditje. Pam. Dhe kjo goditje do thotë që jep ritmin zemrës. Po nuk e bëri këtë, zemra nuk punon. Pra është një goditje e parë, po kjo bëhet vetëm një herë, bëhet fillim. Pastaj vazhdon vetë zemra, nuk ka nevojë më për 2 gishtat. Ne besojmë që si drejtuesit e prokurorisë, si të spakut, si ata që kanë lidhje me atë që quhet hetimin, do ishte shumë mirë që ne t'i kërkonim asistencë teknike, 1 mujore mjafton, FBI-t amerikan, që ata të zgjedhin mes gjithë grupit punës që ka Shqipëria të fushës prokurorisë dhe aplikantëve të jashtëm që pretendojnë se mund të vlenë për këtë punë, apo dhe shqiptarëve amerikanë, apo shqiptarë që punojnë jashtë shtetit, që janë shkolluar jashtë shtetit, që kanë një lloj pavarësie, por dhe kapacitet profesional, ti zgjedhin ata herën e parë. Pastaj këta do zgjedhin njëri tjetrin se kështu funksionon vetë sistemi i drejtësisë. E njëjta gjë është dhe për gjykatën e lartë. Gjykata e lartë mjafton që ne të kemi, si thosh, një asistencë 1 mujore nga një gjykatë amerikane e një shteti që ka gjykatë lartë. Dhe ata do të mjaftonin për të përzgjedhur brenda 1 muaji me gjithë aplikimet përkatëse mes trupës gjyqësore, gjykatësit. Ata që janë të gjykatës kushtetuese, fare mirë ne mund të kërkosh që marrin asistencë gjykatës kushtetuese amerikane, gjykatës lartë që ka Amerika, supreme që e quajnë. 1 muaj punë do e kishe për të pardosit, për të zgjedhur ca njerëz. Pse i them këto gjëra? I them se do të mjaftonte që për gjitha institucionet funksiononte këtë formë, do të mjaftonte që ne për 1 muaj të bëjmë atë goditjen e zemrës, pam, atë të shpejtën që e futë ritmin punë. Pastaj nuk ka më nevojë për ta. Pastaj bëjnë vetë këta, sepse janë zgjedhur në mënyrë jo partijake. Nuk është se do zgjidhen më të mirët e botës, nuk do zgjidhen shenjtor. Por të paktën këta nuk do jenë në detyrim dhe si thosh në shërbim të klasës politike shqiptare. Sepse nuk janë zgjedhur nga klasa politike shqiptare. 1 muaj punë zgjedh të sistem. Elementi i dytë, sistemi ka vdekur, nuk funksionon më gjykatat, nuk funksionon më procesi gjyqësor. Shqipëria ka shkuar në një pikë të tmerrshme, sepse drejtësia është hedhur në erë nga mënyra strukturuar që i ka bërë Soros gjithë reformën Soros drejtësi. Ne kemi konceptuar që në Shqipëri mungojnë aftësitë, por dhe kapacitetet sasiore në fushën e drejtësisë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ti kur fillon një gjyq sot e marrën mas 10 vjetësh, e marrën mas 5 vjetësh, mas 6 vjetësh. Ndërkohë kosto është shumë e lartë, gjyqi zvarritet dhe askush nuk do li fituar në këtë histori, apo jo. Dhe drejtësia e vonuar, drejtësia zës është harruar, nuk funksionon si drejtësi, apo jo. Koncepti është që do të mjaftonte që ne të punsonim në sistemin e drejtësisë me emergjencë 800 ndihmës gjyqtar në gjykatën e lartë, gjykatën apelit, gjykatën e shkallës së parë, dhe duke shtuar një hall të ndërmjetme midis gjykatës shkallës së parë dhe gjykatës apelit aktual. Duke shtuar një hall të ndërmjetme që do ishte verifikimi i faktit, verifikimi i shkallës së parë faktit, që do të ishte shkalla e parë me 1 gjyqtar, shkalla e dytë me 3 gjyqtar
Dhe shkalla e tretë me 5 gjyqtar, pra apeli me 5 gjyqtar. Sepse në momentin që merr vendim apeli është i formës prerë. Dhe kush e di si trajtohet çështja vetëm pas të interpretimit ligjit në gjykatën e lartë. Çfarë do thotë kjo me gjithë këto fjalë që thashun? Se duken pak ngatruara. Po zgjidhje ka, por nuk ka vullnet për zgjidhje. A do të ketë një shpëtim në rast se gjyqat të realizohen? Ti do shkosh në gjyq sot. Gjyqi do të jetë i pandalshëm. Ku mundet njerëzit që kanë gjykuar njerëzit në kohën e komunizmit të gjykojnë sot njerëzit në kohën e demokracisë? Pasi ajo që kanë bërë ata është një krim. Ata të thonë që kanë zbatuar ligjin kriminal. Dhe nuk i besuesh në vetë sistemi. Ka boll punë tjera që ata mund të bëjnë. Ka plot punë tjera që ata mund të bëjnë. Ato jo, hetimin jo, gjykimin jo, në asnjë lloj mënyre. Dhe koncepti jonë është, ja pra që pas ka një zgjidhje. Zgjidhja është shumë e shpejtë. Zgjidhja bëhet për një herë. Çfarë është asistenca juridike amerikane? Do të ndihmojnë Shqipërinë që me një grup njerëzish nga sistemi i drejtësisë amerikane do të shqyrtojnë dosjet e shqiptarëve dhe do thonë ky gjykatës për mua bën 3-4 gjykatës amerikanë që e vlerësojnë apo 3-4 prokurorët e FBI që e vlerësojnë, e kontrollojnë, e analizojnë dhe thonë po, ky bën. Do thosh ti s'është më i miri. Nuk ka rëndësi nëse është më i miri. E rëndësishme është ti pavarur. E rëndësishme është mos zgjidhen nga kjo klasë politike në mënyrë që të fillojnë të hetojnë vilën Surrelit. Me çfarë para është bërë, në kuptim figurativ fjalës. Sepse ajo që po ndodh sot është, thosh më drejtësia, është një çoman kundër te me apo vetë televizioni Fox News. Ju e dini se që e çoni përgjigje Fox News apo jo? Edhe çojmë si thosh e çon kryeministri apo jo? Domethënë, ne jemi në një sistem ku kryeministri ka gjithë pushtetet, parat, miliardat, policinë tashmë ka dhe gjykatësit dhe prokurorët dhe po ushton represion kudo. Si dalon kjo gjë? Ja pra që ka zgjedhje. Zgjedhja kush është që në zgjedhjet e ardhshme, njerëzit votojnë alternativën tonë. Ku ne i premtojmë që nuk do shkojmë për të qeverisur Shqipërinë, por për të bërë qeveri teknike me personalitete, me individ me shumë reputacion, me një moshë të pjekur mbi gjitha, jo çunatri, jo nga këta siç e mbush Edi Rama, por me njerëz që kanë çfarë humbasin nga emri i tyre që kanë ndërtuar një jetë, të cilët kanë vetëm 6-7 muaj punë, që gjykata, prokuroria të bëhen si thosh për një herë të pavarura. E dyta, që Shqipëria të ketë mbylljen e tranzicionit. E treta, që Shqipëria të ketë një reformë të zgjedhore, një reformë të drejtësie, që të mbyllet përfundimisht tranzicioni, shkojmë drejt një zhvillimi normal dhe kush nuk është dakord që qeveria e parë mos ketë as Edin, as Erionin, as Lulzim Bashën, as Monën, as kërkënd. Po të ketë vetëm njerëz teknik të cilët do përgatisin zgjedhjet parakoshme. Atëherë të futet gjithë forcat politike ku njerëzit s'do kenë frikë nga vota. Për ta bërë dhe më thjesht, se është pjesë e programit ton, fakt që quhet si thosh pjesa e parë e programit, unë do të kujtoj edhe faktin që ne do ta bëjmë shtetin e votë skëlfare atë periudhë 7 mujore. Shteti do të ketë 7 efikas ai shtet? 7 ministri gjithsej. Do të pushohen nga puna 75% e tatimorëve, e gjithë inspektoratit tatimor. Do të pushohen nga puna të gjithë instrumentat e asaj që quhet represion shtetëror. Do të pushohen nga puna 33% e policëve, ata që janë shtuar, sepse kemi 33% policë më shumë se Konte Verogjës. I ka shtuar ky për të ruajtur pushtetin. Ka shtuar policë kot ndërkohë që krimet shtohen. Sepse policët nuk i përdor për rendin, po i përdor për politikë. I përdor për të ruajtur sistemin e shtetit nga frika që kanë nga qytetarët. Dhe ne besojmë që do ta bëjmë shtetin të votë skëlfare, po të votë skëlfare, atë periudhë 7 mujore, në mënyrë që ajo që quhet parlament të kthehet në asamble kushtetuese. Asamble kushtetuese që do merret vetëm me legjislacionin e ndryshimit kalimit nga tranzicioni drejt normalitetit. Pra të ndalojë Shqipëria së rëndin humner, të kthehet mbrapsht dhe të fillojë nga e para, nga pika 0. Ç'ish pika 0? Pika 0 është pika ku fillon me një kushtetutë normale, ku njerëzit kur të shkojnë të votohen apo të votojnë, të shkojnë pa frikën e represionit shtetëror. E dyta, ku ata që do blejnë vota të kenë frikë që do futen burg. Do ketë shumë masa që nuk i kanë parashikuar fare këtë reformën e drejtësisë apo reformën zgjedhore, që kanë lidhje me ndëshkimin e krimit elektoral. Por çështja ku qëndron? Çështja qëndron që të realizohen këto gjëra, duhet që të jesh forcë parlamentare. Po nuk ishe forcë parlamentare, këto nuk e zgjidh dot. E dyta, që ta detyrosh forcën e dytë politikën në Shqipëri, që të bëhet me ty për të bërë një qeveri teknike, të duhet të kesh aq vota sa 50% plus 1 të mos kalohet dot pa ty. Pra ti je mesi i art. Pra ne na duhen aq vota në Shqipëri me koalicionin qytetar për Shqipërinë, sa të jemi forca e mesit, ajo që bën balancë, që bën kalimin ke 50%-shi në mënyrë që ti detyrosh të bëjnë qeveri teknike. Dëmë që të detyrosh që mbas 7 muajsh të bëhen zgjedhjet parakoshme me një sistem të ri, në mënyrë që edhe votat ketë kuptim,
Edhe shteti të jetë një shtet i cili të shërben ty, po jo të frikson ty, jo të prish shtëpinë, jo të merr pasurinë, jo të merr çdo lek taksash. Për shembull, nuk do të aplikohet asnjë kontroll tatimor për 7 muaj. Asnjë kontroll tatimor në dyqane, në bizneset e vogla etj. Nuk do ketë mundësi shteti të vijë ty. Pse? Se do i ndalohet. Mas 7 muajsh, kur të vi qeveria tjetër, e di ajo se çfarë bën, varet nga vota e popullit, kush qeveri do vi. Por të paktën këtë periudhë kohe, sa të shkosh në zgjedhje, nuk do ketë kush të bjerë në qafë. Se s'do kesh më as tatimor që do të vinë dot. Nuk do kesh më as mundësi, si thosh që të ndihesh i friksuar, por do kesh parasysh një gjë. Po që se do abuzosh në evazion fiskal në këtë periudhë 7 muajore, do vi qeveria tjetër mbas 7 muajsh, dhe ajo do të sjellë inspektimin, dhe kur të dalloj gropat në aspektin financiar, fiskal të faturave etj, do të ndëshkojë. Që do ti nuk ke interes që të bësh abuzimin fiskal, por ama do të jesh i lirë i rahatuar me biznesin tënd, të bësh punën tënde dhe të votosh për këtë të ty mendja. Për këtë kesh ti qefin tat. Të votosh dhe gabim nuk ka asnjë rëndësi. E rëndësishme është të kthejmë në Shqipëri votën e lirë. E kemi humbur 92-shin. Është hera e parë dhe e fundit që shqiptarët votuan pa u vjedhur, pa u represuar, pa u kërcënuar, ka qenë viti 92. Është e vetmja herë. Dhe natyrisht dhe modeli që ne kemi prezantuar dhe në këtë emision ka qenë majoritari korrektuar proporcionalisht, që është modeli më i mirë që ndryshon klasën politike, se njerëz të rinj në parlament sepse është detyruar partia të vejë më të mirë të përfituar zonat, por korrektohet proporcionalisht, që do thotë garantohet që çdo votë që i do hedhë çdo shqiptar të paraqitet në parlament 100% e barabartë. Rëndësishme është ndryshe edhe cilësinë e parlamentit. Po, dhe mbi të gjitha që me që jemi këtë tema e ditës sot me që ta mbyll, sot ka pasur një deklaratë ambasadës amerikane në favor të qeverisë është quajtur. Unë nuk e pash që ishte në favor të qeverisë, më tepër bënte vlerësimin që është i harmonizuar apo jo paketa KÇK, po duhet të kujtoj diçka. Raportet për asistencën ligjore në ambasadën amerikane bëjnë po ata që kanë bërë reformë drejtësi. Që thotë ambasadora nuk është eksperte juridike që të bëjë ekspertizën e ligjeve. Kjo i ka ardhur e gatshme nga po ai personel që ka pas ambasada amerikane deri më sot. Ata që prodhuan këtë reformë të dështuar Soros drejtësi, që ka bërë Shqipërinë një vend pajetues. Altin, unë të falenderoj për gjithë çka solle në studion e Fax News. Faleminderit.